Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin ton. Një debat i ashpër është zhvilluar mes gazetares Elnisa Agolli dhe moderatores Eriola Doçi, ku si shkak është bërë vendi i gatimit. Fillimisht ishte Elnisa që shtyu tiganin e gatimit Eriolës duke rrezikuar një djegje të saj. Ky veprim nuk u prit mirë nga moderatoria, e cila i tha gazetares se ishte skizofrene. Më pas ishte Elnisa që tha se moderatoria ishte mashtruesja më e madhe e shtëpisë, ndërsa Eriola ju drejtua me fjalët të më kishte rënë vaj muaj shihje ti si fluturoje. Situata u acarua edhe më shumë teksa Elnisa i tha Eriolës kështu të kanë edukuar prindrit, duke e prekur Eriolën në pikën e saj të dobët, pasi është rritur pa babain e saj, i cili ka ndruar jetë kur moderatoria ishte ende e vogël. Kjo situatë më pas ka agravuar në tonet e larta. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.